continues. President Trump, how much more is the United States willing to give Ukraine? And President Zelensky, how much more do you want? All friends of mine and friends of yours start off giving anything that was selling weapons. They want to see peace. They would like to see peace. In the corrupt politician, not a smart man, never was. By the way, go back 40 years, he was not a smart man 40 years ago either. But now he's in particular bad. This was done by a corrupt administration that shouldn't have been in, and frankly, we're going to have a lasting peace. Right results of the election were given. We're going to have a lasting peace. This war would have never taken place, and he would have been very happy. I hope it doesn't have because he would have liked to have seen. I mean, they went through hell. He went through hell. The world is going to be very happy. War would have never happened. A lot of people with soldiers and everything else. And the people that have been displaced and forced into other areas and other countries because of what's happening. And it calls for an end to the war, essentially, because of the children and the children's future. He was a horrible president. Why did the First Lady feel that letter was necessary? Was it because she believed that Mr. Putin is the aggressor in Jemi duke ndjekur pikërisht deklaratat live drejt për drejt pra nga Shtëpia e Bardhë në takimin mes presidentit SBA-ve Donald Trump dhe presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky, ky i fundit, ku pyet nëse jeni të gatshëm të trishni trupa pra nga territoret e pushtuara, flasim gjithmonë për rajonin e Donbasit, pra rajonin e Donbasit janë në fakt dy rajone Donetskut dhe edhe rajoni tjetër pra ndërsa ai deklaroi se jemi të gatshëm të japim fund kësaj lufte, ndërsa Trump nga ana e tij deklaroi se duhet një paqe afatgjatë dhe jo një paqe 2 vjeçare, ndërsa nuk e di akoma ata se si do të përfundojë dhe kur do të përfundojë kjo luftë. Por në fillim fare ka qenë me aq sa e kemi vërejtur pa duke parë dëgjuar në trupit, ka qenë në fillim një takim shumë i ngurtë. Na kujtoi pra pikërisht takimi i parë, Zelensky është shfaqur shumë serioz, i skuqur në fytyrë, ndërsa më pas duket se akujt janë shkrirë, ndërsa buzëqeshja ka filluar në momentin kur kanë pasur pikërisht shakat e tyre me një prej gazetarëve të pranishëm në këtë takim. Por le të ndjekim se çfarë thot kreu i Shtëpisë së Bardhë Donald Trump në këto momente. And NATO does what I don't know what the arrangement is that you have with, but I know that they want. Për sa i përket angazhimeve, Donald Trump ka përmendur dhe NATO-n. Kemi dërguar armatimet më të mira në Ukrainë. Për sa i përket Biden ishte thjesht një çmendur. Besoj se do të ketë edhe 300 më shumë miliard dollar. Kemi bërë më shumë progres. Në 2 muajt e fundit, duke dërguar armatime Ukrainës. Por një luftë që nuk do të kishte ndodhur kurrë. You pushed out on social media. Brian, go first. You pushed out on social media about pyetet në lidhje me deklaratat në rrjetet sociale, në lidhje me Can you expand on that and how important kufit e Ukrainës? Kjo është një temë shumë e nxehtë, që cilën nuk do ta shqyrtoj tani të Trump. You can never have a real democracy with mail-in ballots. And we, as a Republican Party, are going to do everything possible. Ne do bëjmë çdo gjë që është e mundur, si një republikë dhe demokraci, për të shqyrtuar edhe urdhat ekzekutiv që lidhen me këtë çështje. Mail-in ballots because they're corrupt. Për sa i përket situatës dhe disa problemeve brenda në Amerikë, besoj se jemi vetëm vend që i kemi zgjidhur problematikat e balancës së pushtetit. All of the money they spend, it's approximately 10 times more expensive than paper ballots. And paper ballots are very sophisticated with the watermark paper and everything else. We would get secure elections, we'd get much faster results. The machines, I mean, they say we're going to have the results in 2 weeks. With paper ballots, you have the results that night. Në lidhje me zgjedhjet, kemi mbajtur zgjedhjet të drejta të lishme dhe rezultatet kanë dalë brenda 2 javësh. So between paper ballots, very important. Pra shumë e rëndësishme. I think maybe even more important. Balancimi dhe më e rëndësishme. End mail-in voting. It's a fraud. If you have mail-in voting, even Jimmy Carter with his commission, they set it up. He said the one thing about mail-in voting
You will never have an honest election if you have mail-in. And it's time that the Republicans get tough and stop it. Shkoaj që republikanët të bëjnë fort, sepse nëse demokratët duan, kjo është vetmja mënyrë për të zgjedhur. Kjo është një agjend transgjenore dhe për gjithçka tjetër. Ata po më luftojnë mua për faktin se në Washington DC nuk do të ketë më çështje delikate. Urrej ta them të, por jam i kënaqur për pyetjen. Ndaloni emailët, sidomos çështjet e balancimit, sepse është korrupsion. You go in, they even asked me. They asked me for my license plate, for identity. I said, I don't know if I have it. They said, sir, you have to have it. I was very impressed, actually. But it's very hard to cheat with mail-in voting. As you know what happens in California, it's so corrupt, where some people get 5, 6, 7 ballots. Now we got to stop mail-in voting, and the Republicans have to lead the charge. The Democrats want it because they have horrible policy. If you have mail-in voting, you're not going to have many Democrats get elected. That's bigger than anything having to do with redistricting. And the Republicans have to get smart. We're not going to have a country. I said for a long time in rallies, you need borders, and you need free and fair elections. Na duhen zgjedhje të lira vetëm ndeshme. Edhe pse nuk kemi trupa të fortë, institucione të forta. We didn't have 0 in 3 months. Not one person came in illegally into our country. In fact, even I find that hard to believe, but it's run by a little bit of a liberal group that put out the numbers, so I guess it's, but 0, 0, and 0. You go back a year ago, 2 years ago, 3 millions of people poured into our country. It was terrible. Thank you very much. What security guarantees do you need from President Trump to be able to make a deal? Is it American troops, intelligent, equipment? Cilat janë garancitë që do të përdor Donald Trump për të arritur marrëveshjen? Ke nevojë për përfshirje dhe ndërhyrje trupave ushtarake. Kjo ka dy pjesë. Së pari, Shtria ukrainase që po lufton ka të bëjë me trajnimet që bëhen atyre, logjistikën, dhe dyta është që po diskutojmë me partnerët tanë. Mr. President, American troops to that NATO-like protection in order to get President Zelensky to a deal today. A do të ketë Ukraina një mbrojtje të stilit të NATO-s në menin 5? We have people waiting in another room right now. They're all here. Këtë çështje do të diskutojmë me njerëzit, liderët që janë në vëmend tjetër. They want to give protection. They feel very strongly about it, and we'll help. Duan mbrojtje, por ndjehen edhe shumë të fortë për të. I think it's very important to get the deal done. You've been involved with the peacekeeping in Ukraine since your first day in the administration. What would you say to the Ukrainian people right now who are suffering under the Russian attacks? Çfarë do t'i thoni popullit të Ukrainës që aktualisht është duke vuajtur në sulmet ruse? Edhe sot pati sulm të tillë. Ata njerëz të mëdhenj janë të zgjuar, inteligjent, e duan vendin e tyre, dhe duan që kjo luftë marrë fund. Kaq më të them, e dua Ukrainën, po edhe njerëzit rusë dua, dhe ata i dua shumë.